Sali Berisha në konferencë me gazetarët ka ftuar demokratët, jo vetëm në betejën siç thot ai për rikthimin e votës së lirë. Ftoj demokratët dhe të mbar opozitarët të vazhdojmë këtë mision si misioni i të gjitha misioneve të një opozite, mbrojtjen, rikthimin e votës së lirë. Asnjë fuqi politike nuk do mund të fshehë të vërtetat e shëmtuara të grabitjes së zgjedhjeve nga narkoregjimi i Tiranës. Sipas tij raportet paraprake në parimin më themelor ndërkombëtar, atë të barazisë së palëve, i kanë rrëzuar zgjedhjet. Gjatë fjalës së tij, Berisha bëri me dije sa abuzimet do t'u çojnë të gjitha lehatëve. Me Odilin dhe OSBE-n, sikundër dhe me të gjitha kancelaritë europiane, me Senatin, Kongresin dhe Administratën e Shteteve të Bashkuara, ne në mbrojtje të votës qytetarëve shqiptar do të kemi paraqitje dhe shkëmbime intensive mendimesh, paraqitje dokumentash dhe faktesh të pakundërshtuesme. Narkoregjimi i Tiranës nuk mundet kur të përfitojë për kohë të gjatë nga kjo masakër zgjedhore që kreu. Gjatë komunikimit me gazetarët, Berisha mbrojti listën e kandidatëve të Partisë Demokratike, duke këmbgulur se rezultati zhgënjyes erdhi jo për shkak të tyre, po për shkak të ndërhyrjes së bandave në procesin zgjedhor.